Grupe qytetarë është sërmë nga Kosova u tuan të djele në mënyrë të organizuar në disa qytetet në juk të Sërbis për të marrë pjesë në zgjithet presidenciali dhe parlamentare, pasi që autoritetë në Prishtinë nuk li juan që ato të mbaën në Kosovë. Disa qytetarë që, që nisëshim për në Sërbi për të votuar thanë se kanë dytyrim për të marë pjesë në këto zgjidhje. Të... Nëse shteti sërbë në thret, mendoj se ju vetëm une, por shumica njerëzve këtu nuk e kam problem të përmbushin dhe tyrimi shtetror. Natyri se do të ishim më të ljungëtër nëse do të mund të votonim këtu ku kemi lindur, Mirë po pasi që është situatë është si që është, ne kemi mirë koptinë, tha qytetari sërë nga Kreqenica. Ishkër në qërën një në teshku da nesëmo 150 km pregjëmo, preshru bi i hjedu. Të them të drejtën një vetëm 150 km të utojmë, por do t'i bënim edhe 1500 km, por mendoj se është e pa justifikushme që është marrë një vendimit i in, nga institucionit e Prishtinës, tha qytetari sërë që po utëtën të në Sërbi për të vëtuar. Qeveria e Kosovës tha se nuk ka arritur një marrëveshje me Serbinë për mbajtjen e këtyre zgjedhjeve, me çë Beogradi refuzoi që Qeveria Serbe të drejtohet me kërkesë qeverisë së Kosovës. Presidenti Serb Aleksandar Vučić tha se Kosova synoi që përmes zgjedhjeve të sigurojë njëën e pavarësisë së saj nga Serbia. Vendimi i qeverisë së Kosovës ngjalli reagimin e qeverive të shteteve të bashkuara, Francës, Gjermanisë, Italisë dhe Britanisë së Madhe të cilët shprehen zgjënimin e tyre për sistem vendimin e qeverisë së Kosovës për të refuzuar një propozim konstruktiv të paraqitur nga diplomatet perëndimor për lëimin e mbajtjes së zgjedhjeve serbe në Kosovë. Diplomatët e këtyre vendeve thanë se një qendrim i tillë i qeverisë së Kosovës nuk është në përputhje me vlerat dhe parimet e vendeve perëndimore dhe do të synojë aspiratat e saj evropiane. Zgjedhjet e Serbisë në Kosovë në të kaluarën janë mbajtur dhe lehtësuar nga misioni i Organizatës për Siguri dhe Bashkëpunim në Evropë për zërin e Amerikës Leonat Shevo, Prishtinë.